Bismillah, elhamdulillah, wassalatu, wassalamu ala rasulillah. Me emrin në Allahut të madhëruar, falenderimet dhe lavderimet i përkasin vetëm kryuësit Allahut azza wa gjell, pa që Allahu dhe bekimit e ti që ofshimi profitin ton Muhammedin a.s. Cili prej agjeruësve e ka shpërblimin më të madh të ka Allahu i madhëruar. Muaj Ramazanit është muaj i garimit në punët e mira. Shkaku i parë i të cilin ndikon në shpërblimin e punëve të mira është sinqeriteti dhe pasimi i rrugës profetike. Sa më i sinqer të jetë besimtari në zemrën e tij, dhe sa më i rregullt në pasimin e rrugës profetike, do jetë shpërblimi i ti tij më i madh. Gjithashtu, një nga shkaqet që ndikojnë në shpërblimin e një punë të mirë është përkujtimi i Allahut. Sa më shumë ta përkujtoj Allahun besimtari në punën e mirë që ai vepron, gjatë punës së mirë që ai vepron, shpërblimi ti i ti tij është më i madh tek Allahu i Madhëruar. Profeti Resulallahu është pyetur: Cili prej muxhahidinve prej atyre që luftojnë në rrugt të Allahut e ka shpërblimin më të madh tek Allahu Azza wa Jall. Profeti Alayhis salam i është përgjigjur ai i cili e përkujton Allahun më së shumti. Personi e pyeti sërish Cili prej agjëruesve e ka shpërblimin më të madh tek Allahu i Madhëruar? Profeti Alayhis salam u përgjigj ai i cili e përkujton Allahun më së shumti është pyetur gjithashtu më pas për namazin, për zakatin dhe për haxhin. Dhe përgjigja e tij ishte e njëjtë, ai i cili e përkujton e madhuron Allahun më së shumti gjatë adhurimit të tij. Prandaj, ai i cili dëshiron që agjërimi i ti tij të marrë shpërblimin më të madh, le të jetë sa më i sinqert në punën e tij. Le të agjëroj agjërimin duke ndjekur rrugën profetike në këtë adhurim dhe gjithashtu ta përmendi, ta përkujtoj, ta madhëroi Allahun më së shumti. Përkujtimi Allahut është adhurimi më i lehtë. Përkujtimi Allahut është nga adhurimet që shpërblehet më shumë. Përkujtimi Allahut është shkak që Allahut të kujtoj ty të këdhetja e ti. Përkujtimi Allahut është kak që Allahu i madhëruar të japi për të mirë e ti në këtë botë dhe në botën tjetër. Prandaj, vëllaj vëlla i dashur, ruaj e agjërimit tëndë nga shdo gjë që e cënon atë dhe mërë që shpërblimi e agjërimit tëndë të jetë sa më i madhë. Largohu nga gjënahet, nga gjënahet e duarve, nga gjënahet e këmve, nga gjunahet e gjymëtyrve, nga gjunahet e shikimit e dëgjimit, ruaj e agjërimin tëndë nga shdo gjë e kotë, dhe mbush e kohën tënde me adhurime, me përkujtim të Allahu të madhuruar, me ledzim kurani, falë sa më shumë na file, ledzo sa më shumë kuran, muaj Ramazanit është muaj i kuranit, muaj Ramazanit është muaj i sadakasë, shurëzoj këto dit, janë dit të begata, ku shpërblimi i besimtarit shumë fishohet. Prandaj, kujtoni gjithmonë hadithin, i cili, kure të gjojmë në frikson, dhe i është rubbeli saimin, Lejse minë si jam i hi ille lë Ndo është a ka prea gjëruzve, nuk marrin prea gjërimit të ti vese urinë. Pra Allahu i madhëruar nuk ka nevoj për ne, që në të lejmë ushimin, pijet dhe nevojt personale. Por se, Allahu i madhëruar shikon të këne, se cili është më i përkushtuari, më i devoqmi. Allahu i begatoft, Allahu në ndimoft të gjithë në kryurjen e punve të mira. Esselamu alaikum.